Presidenti Joe Biden i dërgoj një mesaj presidenti të Rusë Vladimir Putin. Shëba dhe NATO nuk janë një kërcenim për Rusin. Dhe një paralemërim. Në qovë se Rusia avanson, ne do të bëjmë bashkë gjithë botën për të përgjigjur agresionit. Shtetet e bashkuara dhe aleatët tanë janë gati për të vendosur sankcionet të fuqishme. Kjo tek sa vendet e Europës lindore kam bledhër më shumë se 130.000 trupa ushtarake në kufime Ukrajinën e avët e fundit, si pas vlerësimeve të autoriteteve amerikane. Kjo është një çështje më e madhe se thjesht Rusia dhe Ukraina. Është ngrihesh për atë që beson, për të ardhmen që duan për botën tonë. Sinjalet e para për ulet e tensioneve u dhanë të martën, me rusin që njoftoj se disa pre trupave të saj, do të rikëthehe në bazë, pasi përfunduan sërvitjen. Nga në tjetër shëban dhe aleatët, po punën ende për të konfirmuar këtë lajmë. Analiza tona të regojnë se rusët që ndrojnë ende në pozicione kërcenuese. Biden edhe njerë kërkon zidhje diplomatike. Ne jemi të gatshëm të bëjmë hapa praktik që të mund të sigurojmë sigurinë tonë të përbashkët, por nuk do të sakrifikojmë parimet bazë. I'm Cole